Përshëndetje të dashur nxënës të klasës së 6. Tema e ditës së sotme është shiu acid. Figurën që ju jeni duke parë, ju mund të perceptoni aty imazhin e një njeriu dhe ca pikla uji që bien. Në fakt e kam vënë në qendër për të thënë që e gjithë kjo situatë, pra shiu acid, shkaktohet nga njeriu. Le të analizojmë tani se kush janë konkretisht faktorët që ndikojnë në formimin e shiut acid, si formohet ai dhe ku ndikon ai. Atëherë, nisur nga ndotja që shkaktojnë industrit apo transporti apo banesat, ju dini që këto ndotje, lënda djegëse që shkaktohet, përdoret, digjet dhe prodhon dioksid sulfuri dhe oksidet azotit. Në fakt, këto janë gazet kryesore që krijojnë dhe shkaktojnë shiun acid. Le të analizojmë anë të figurës se si formohet shiu acid. Atëherë, si çunë e thash më lartë, emetimi i gazeve, i dioksidit të sulfurit apo dioksidit të azotit që emetohet në ajër nga industrit apo fabrikat të ndryshme, apo edhe transporti, nga makinat e vjetra kryesisht, bën që këto gaze të ngjiten në shtresat e sipërme të atmosferës, duke rënë në kontakt kështu me ret, ku më pas do të formohet shiu, dhe bashkë me shiun do të jenë dhe këto gaze që së bashku formojnë acide. Dioksidi i sulfurit me ujin formon acid sulfurik, kurse dioksidi i azotit me ujin formojnë acid nitrik. Të dy këto acide pra janë pjesë e rreshjeve që bien, duke shkaktuar kështu ndotjen e tokës dhe do të themi tani se si apo ku ndikon pikërisht shiu acid. Pasojat që shiu acid sjell janë të ndryshme. Shiu acid ndikon drejt për së drejti në bim, ndikon në kafshët ujore, gjithashtu edhe në infrastrukturë. Shikoni pak figurën. Nëse mund të evidentoni, ju shikoni një pyll që nuk mund të quhet dhe pyll, për arsye sepse të gjitha gjethet e drurve janë të rëna. Është pikërisht një foto e marrë nga ndikimi i shiut acid mbi gjethet e pemëve. Si ndikon ai? Duke rënë shiu acid mbi gjethet e pemëve, ai i dëmton ato. Dhe siç ju e dini tashmë, në gjethe kryhet procesi i fotosintezës, i cili është një proces që siguron lëndët ushqyese për bimën, për vetë bimën, por si pasoj, bima kur rritet shërben si lëndë ushqyese për barngrënsi dhe halkat e tjera të zinxhirit ushqimor. Pra që këtu ndikimi i shiut acid në bim bën atë që të prishet ekuilibrat në natyrë. Pikërisht nga ndikimi i shiut acid në gjethen e bimve. Gjithashtu, shiu acid mund të ndikoj në gjallësat ujore. Ka gjallësa ujore të cilat janë të pajisura me një lloj guacke, cila kjo guacke ka në përbërjen e tyre kalcium, dhe shiu acid e tret gradualisht atë, kështu që ndikon pra drejt për drejt në ngordjen e gjallësave. Një tjetër foto e marë duke të reguar ndikimin e shiut acid në skulptura dhe ju mund të avinire. Pra me kalimin e kohës, shiut acid ndikon duke shkaktuar këto probleme në bim, në kafshët ujore dhe në skulptura apo infrastrukturë. Për të konkretizuar se si shiut acid ndikon, unë ju rekomandoj dy eksperimente të thjeshta. Njëri prej tyre është ky këtu, ku ju mund të merrni pjata të ndryshme Petri ose disa en të vogla qelqi, 3 ose 4 dhe në këto en ti lagni me pambuk me përqëndrim të ndryshëm të acidit, pra diku të jetë me acid shumë pak të holluar, diku
pak më shumë dhe diku me acid më të përqendruar dhe më pas mbi këtë pambuk të vendosni fara bimësh dhe të shikoni me kalimin e ditëve se si do të jetë mbirja e këtyre farave. Normalisht ju duhet të mbani shënime për ato rezultate që ju do të vëreni gjatë ditëve. Pra, krijoni pjatat e Petrit, lagni me pambuk me acid me përqendrime të ndryshme dhe vendosni farat e bimëve, më pas ju do të shikoni se si ato do të ndryshojnë gjatë ditëve dhe do të arrini në një konkluzion. Ose një eksperiment tjetër që mund të kryeni është me dy bimë. Merrni dy filiza bimësh, filizat duhet të jenë pak a shumë të njëjtë dhe nga një njëjti lloj bime. Vendosni të dy në dy enë, në njërën do ta ujisni me ujë, tjetrën për shembull me lëng limoni. Dhe do të vini re se cili nga filizat do të rritet dhe cili nuk do të rritet. Doja që ta kryeni këtë eksperiment në shtëpi tuaja dhe më pas të arrini në konkluzione që paraprakisht ju jeni duke menduar që filizin që do të ujitet me ujë, patjetër që do të jetë i shëndetshëm dhe do të rritet, ndërkohë që ai që do të i hedhim lëng limoni, që imiton shiun acid në këtë rast, do të fillojë të thahet gradualisht. Dhe në mbyllje të gjithë kësaj çka përshkrova, dhe një herë doja që të mund të përcaktonit se si ne mund ta minimizojmë shiun acid. Rikujtoni që për të dhënë përgjigje kësaj pyetje do duhet që të dini atë çka un thash më lart, pra kush e shkakton të shiun acid dhe si mund të veprojmë ne për të minimizuar ato ndotës në mënyrë që të kemi një mjedis më të pastër. Duke ju falënderuar për vëmendjen, mirë dëgjofshim në orë të tjera mësimore.